Të rinjtë shqiptarë nuk din të shkruajnë dhe flasin gjuhën amtare. Mangësitë e theksuara në gjuhën shqipe, deri në analfabetizëm funksional, shfaqen në përditshmërinë e nxënësve, por në mënyrë të theksuar gjatë testeve kombëtare, në prodhimet e lirimit dhe maturës. Ky fakt tashmë i njohur bëhet edhe më tronditës, kur pranohet nga ekspertët e gjuhës shqipe. Këshilli ndër akademik i mbledhur për respektimin e shqipe standarde në shkolla, pas disa orë diskutimesh, shpalli propozimet ndaj Ministrisë së Arsimit. Kërkesa kryesore e akademikëve është ndarja e tekstit të gjuhës nga letërsia dhe mësimi shqipes të shtrihet deri në universitet. Në arsimin fillor të jepet rëndësi praktikës dhe zotrimit të gjuhës. Në sistemin nëndvjeçar gjuha shqipe të jetë lëndë dhe provim më vete. Në shkollët mesme gjuha shqipe të mësohet me programe të reja. Lënda e kulturës gjuhësore të hyjë në universitet. Të shtohen orët e mësimit të gjuhës amtare. Trajnim mësuesve të gjuhës. Krahas problemeve të nxënësve, akademikët deklaruan edhe nivelin e dobët të mësuesve. Sipas 12 ekspertëve të gjuhës, cilësia e arsimtarëve dhe përgatitja e tyre në fakultetet e mësuesisë është e ulët, duke mos pranuar të kurjen e mësimit të gjuhës shqipe në shkolla. Akademikët i kërkojnë Ministrisë së Arsimit dhe institucioneve të tjera masa të menjëhershme për të frenuar paditurinë e të rinjve në gjuhën amtare.